Holanda një nga vendet më skeptike për hapin e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian kërkon më shumë rezultate konkrete para se të japë votën e saj në qershor. Këtë e bëri të ditur ministri jashtëm holandez Stef Blok gjatë një konference të përbashkët për shtyp në Tiranë me homologun Ditmir Bushati. Sa i takon qëndrimit holandez lidhur me dëshirën shqiptare për të nisur negociatat, deklaratat që ne bëjmë në publik janë të njëjtat që bëjmë edhe në Këshillin Evropian të Ministrave, që ne jemi të angazhuar dhe të përkushtuar për perspektivën evropiane të Shqipërisë. E kam përsëritur edhe sot disa herë, ama në bazë të progresit të dukshëm dhe konkret. Është i njëjti mesazh që u kam dhënë edhe vendeve të tjera aspiruese. Bashkimi Evropian është një bashkim i vlerave dhe një prej vlerave më të rëndësishme është shteti ligjor. Sundimi i ligjit është vlera e të drejtave të njeriut. Kështu që është më se logjike që unë të përdor të njëjtat kritere edhe për shtetet antare aktuale dhe për ato aspiruese. Dhe s'po bëjmë gjë tjetër veç se këtë. Jemi shumë të përkushtuar ama që ta ndihmojmë Shqipërinë që të bëjë progres. Kemi parë progres mbres lëndës, por duam që të shikojmë që secili vend aspirues të arrijë më tej. Bushati që ndodhet në ditët e fundit në krye të diplomacisë shqiptare vuri në dukje ecurinë e reformave, posaçërisht asaj në gjyqësor. Ndërkohë, i pyetur nga Vision Plus nëse këto vite ai ka bërë ndonjë gabim gjatë punës, Bushati premtoi reflektim të plot. Duhet kemi bërë më shumë se sa një gabim, por periudha e reflektimit ende s'ka filluar, garantoj që do të jetë i plot.